E pra dashurish kemi ardhur në tjetër moment, pikërisht në falënderimin e sponsorëve tanë. Të cilët janë AMC, Western Union, Banka Kombëtare Tregtare dhe Bora Vivacom. Faleminderit. Gjithashtu falenderojmë dhe Institutin e Bukurisë Frontera dhe Butik Bazar që kujdeset për ne si gjithmonë. Përshëndetje patjetër. Doni ndonjë gjë nga posta elektronike? Po, natyrisht nga posta elektronike kemi Barsaleta, se ndoshta publikohet. Nuk mund të ketë dëgjuar ndonjëherë, po natyrisht në portokalli kanë një shije tjetër. Në një autostradë një aksident automobilistik dhe drejtuesi i mjetit kishte vdekur. Mblidhen ata ekspertët, policët dhe thonë që duhet njoftuar familja. Dhe i thonë një polici, dëgjoj. Do shkosh pra se ka adresën, do shkosh në shtëpi, do t'ia thuash me anë, që mos ta kuptojnë, mos të bjerë rënd, se mund të jetë një me zemër dhe, a kupton apo jo? Çka ka ti o shef, vetëm unë çka ti? Edhe shkon policia atje, i bie zilës së derës, hape dera, del gruaja. Më fal, ti je veja e filanit? Unë? E unë burrin e kam gjallë. E ke gjallë, e vë me basë me sa të duash. Dy miqë të largët, takohen rastësisht. I dhëtë, hemo, qapën? Mirë. A më të vesh të plasht i vjetë? E, të shikoj. Po pse? E, po shkova par vjetë, më ngeli gruaj a shtatë zënë. Shkova vitin e kaluar, prapë më beti shtatë zënë. E, që të vete kotë? Po mirë, të regoj kujdesën për tonë një kontraceptiv. E jo, jo, e kam darë mëndjen. Po vajta si vjetë në plasht, do të amarë dhe gruan me vete.